tani e rikoha ta realizojmë rubrikën Best Dressed. Kësa rade kemi një blogere e cila është pasionuar pas të bukurës që synon të avaraces idejën e femrës e fort. Rita Saraj që është pjesë rubrikës tonë për këtë javë, ajo për mes blogut saj ka arritur që të ndimoj shumë femra dhe t'jap ideja se si të vishen, por edhe sigurisht në interesimi ka qenë mjaft i madh për punën e Ritës. Cilat janë markat e preferuara të Ritës, si preferon të vishet gjatë ditës dhe shumë çka tjetër do të diskutojmë pas pak. Ritën e kemi duke na pritur. Apo shkojmë, okay? Shko. Rita, faleminderit që je pjesë e rubrikës tonë Best Dressed të dashur. Faleminderit shumë për ftesën. Patjetër që në këtë bisedë që do ta analizojmë dhe të flasim për modën në përgjithësi, do t'i japim disa këshilla se si ti kombinojmë ngjyrat, si të vishëm, edhe patjetër që je personi adekuat që mund të na drejtosh pak a shumë, sidomos në xhininë e bukur. Po do të ndalim pak te veshjet e Ritës, po duke shumë bukur fillimisht. Na trego pak për kombinimet, për sa çka ke vesh faktikisht. Sa të kom vesh koleksioni i fundit pra që e kom bo për farë, ka qenë setra kështu të shkurtra, që po mundeni me po që edhe unë e kom vesh sot, në kombinim me funda, kështu që edhe unë e zgjeda me vesh diçka si ky kombinim për sot. Po ashtu edhe bucket hats janë trendi i momentit, po ashtu janë edhe gjithmonë trendi gjatë kohës, gjatë sezonës verës, për shkak që ka edhe festivale, edhe normal që njerës shkojnë bregdet, kështë që janë kapila të duhura, kështë që për atë vendosa adhone me vejtë. Edhe për mduke që e identifikojnë paka shumë rritë në kapila, se zakonisht e shojnë në kapila, po edhe t'ka një, realisht. Falim dirit. Nuk është vlerë edhe qatë shpesh, për ndoshta në kom postu fotografi kërë kom bënu kapila, ndoshta për atë e kanë mua njerës dhe atë bindje, po edhe në dyqanë farë vazhdimisht ka kapila, në shqiti kështë që po ma mërmendje që edhe kjo ka ndiku. Me që jemi të kapela, të ndalimi pak të aksesort për rëndësin që e kanë, pa tjetër e bëj një veshët duket luksoze, apo jo Rita? Po, definitivisht. Për shembull, gjatë këti sezoni kanë qenë shumë trendi edhe këto ruzat me shkronja, me emra, edhe unë e kritë pa pritën jabona një veti, përshka që është handmade, i po ata disa ruza me shkronja dhe e kriova një për veti, e postova në Instagram, ndi ka pas shumë kërkesa ku mund dhe me bo, për që fillova edhe ato me i bo handmade për shqitje për dyqan, edhe ka qenë kërkes të i për e muadhe. Po, natyrisht që e zbukurojnë veshën, e bojnë me u duk ma të veçantë, pa më varsisht se është një kapin, një parë vëtë, ose se për shembol kështu si zingjirë dorës, apo qafës, duke shumë bukur. Rita, vishën i kryesisht si pas trendeve të fundet, apo gjithmonë fokusohësht ajo që në një veshë e kundi është komode edhe reflektor një për fundivisht? Pajtona prestisht me ato që për diri sa një është komode dhe reflekton, përshka që qështë ndihë shumë rënda, shumë e rëndësi, je edhe ma kima shumë vetëbesim edhe naturisht që reflekton atë, po pa tjetër që edhe i për tjeli trendet e modës, përshka që jam edhe vetë blogire edhe trendet e modës janë diqka që më interesojnë mu, kështë që këm qef edhe me i për tjel. Po naturisht nëse për shambull nuk më pëlqen, nuk e blej atë produkt ose me vesh veç pëse është trendi. Kështu që është një farë dhe kombinime. Me sa saj që njina mirë dhe që është trendy. Okej. Qëfar ju pëlqenë vishë në më shumë gjatë ditës? Unë jëmë fatë e mua dhe fundave, më pëlqenë shumë, si do më të në kombinime për shambull patika gjatë ditës, majica, bluza, crop tops, mandi me farmer, kapak ma të fela, pantola ma të fela, jënë disua prej vishëve që më pëlqenë mu. Jom edhe fanë se fustanave, ka të pëj kresisht me qështë ndina e ditë, për shambull nëse kom edhe më varet dështë edhe kom është këmendin një event, ose jo, kështë që më varet pak edhe ajo ma përcaktonë se qështë kom e uvesha ditë, po mund do me thunë që kresisht i provojnë dështë a krejtë sandet, sështë që hezita i. Dhe të varet edhe prej diskonimit. Rit,
do me thonë gjatë sezonës të verës, zakonisht jemi pak ma shumë në dyshe, se qka me vesh, qysh me kombinu, jënë gjyrat ato që lujnë pak ma shumë rëll, por që të mund jemi drejt asaj që mundohemi me u duk bukur. Si po duke në përgjithi qikat e Prishtinës që po veshën? Apo të pëlqejnë? A ke ndonjë këshill për to, ose diçka që të është dukur që është, pruma, veshje, diçka e tillë? Qikat e Prishtinës veshën shumë bukur, më pëlqejnë. Edhe ndoshta duhet edhe me cikë faktin që ndër vite ka ndryshu pak përshak që ma heret, kanë qenë ma shumë edhe gjatë ditës, ndoshta jo ndesh ma ekstravagante që nuk është diçka që une e pëlqeje, përshkak që duhet me ndryshu pravi një veshje ditës edhe e natës, po ndër vite kemi vrej që edhe ajo ka ndryshu, edhe vajza veshën shumë bukur, i përcjellin trendet, edhe kemi një farloj, ka të bëj, për di mundet me qërë si swag, ndoshta që mundet me uvrejt e qika tona edhe ma mërmendja ajo e lepër shtypje kushdo që na njofton edhe prej ashtit, jo vetëm brenda, është diçka që e vrejmë për neve, që jemi stylish unë për gjithësi. Kështu që edhe nëse nuk janë të vrejt diçka trendy, e bojnë me u duk interesant, ashtu pak e personalizojnë, kështu që duke më bukur. Ju punani edhe në Ministrinë e Integrimit, po besoj që aty është një kod krejtësisht tjetër i veshjes, duhet të dukemi më zyrtare, duke filluar prej sakove, këmishave. Po çfarë sugjeron femrat të veshin në vendet të punës për shembull? Zakonisht gjithmonë jemi më dyshje, patjetër kur kemi me dalë gjithmonë punë, do më me menu gjithmonë se çka kemi me vesh, çka me kombinu. Kjo është problemi përhershëm i femrave, le ta themi. Po, definitivisht. Po, për shembull, kompletet janë një zgjedhje mjaft e mirë dhe e lehtë, nëse mund të më thonë për shkak që për shembull mundesh me vesh një këmishë përfundje dhe mandej setrën, pantolla që janë të ngjyrës së një, pra janë komplet, duke mjaft bukur me sandale gjatë verës, apo edhe me qizme gjatë dimrit, kështu që ma mërmendja që janë veshja e përshtatshme. Mandej edhe fundat pak ma gjatë, deri te gjujtë, me në kombinim me ndonjë këmish, ndonjëherë edhe farmerka pse jo, në kombinim me ndonjë setër edhe me këmish, duke mjaft bukur edhe stylish po ashtu, pra edhe jemi të shku i përmbajemi rregullave të zyrës, po njëjtën kohë edhe dukemi bukur. Kështu që këtu janë disa prej tanëve që i kisha sugjeruar me i vesh. Cilat janë 5 gjërat që secila femër duhet të ketë në garderobën e saj? Cilat janë gjadorit? Farmerka ose pantalona të fila, gjithë qysh, high-waisted, pa tjetër. Okay. Une, për shambull, kisha thonë, ndoshta ndë një qanë, që është edhe ndë një markë ma e mirë edhe që... Pra, është një farë loj investime, ndë një qanë të ashtu pak ma e shtrajtë. Një parë komplete, pra, pa tjetër, setër edhe pantolona. Që ka tjetër që unë... Ka edhe diçka. Dhe një fustan, normal, ashtu ma ekstravagant edhe që mund është gjithmonë me ju referu kërkin dhe një event ma special, edhe produkti pas nuk po më kujtohet, për shkak që së po di, jo me dhe që i ndrojnë të shtatish ataj shpesh, kështë që... Okej. Zakonisht në gjyra zezë, për shambull, për shien time, kështu, është në gjyrë shumë e bukur edhe të bërë në utuk më rëndë, definitivisht. Po, duhet me thynë ka njerë këtë në gjyrë, Rita? Po, dhe më bëllqenë. Duhet me qenë këtë zë, pra në otë të vishim nga njerë dhe krejtë në gjyrën e zezë? Po, për shambull, për qenë shumë. Edhe mu tëjpër, edhe është e vërtit që të bënë, për shambull, edhe në qëfëse veshja nuk është edhe ajë që shtrajt, është krejt e zezë dhe normali e kurosën edhe duket bukur, që a japë në ndjenë që është edhe ndë një markë pak ma e shtrajt edhe e bënë më duke ma ekstravagante. Kështu që krejt qikave, po ma mërmendja që i përqen shumë gjyra e zezë dhe gjithmonë shkojnë, i duke që në gjyra e zezë rinë ma bukur se gjithë në gjyrë tjetër. Po është mirë me eksperimentu pak edhe me ngjyra, sidomos gjatë stinës verës, për shkak që është djeli, deti, janë këto gjërat e bukra, kështu që për shembull një ngjyrë neon, që është e kisë gjithë edhe tisa, duket shumë bukur, lëkur të rezitun, ma një ngjyra e bardh, është e pavitushme gjatë sezonës verës, ngjyra e pëmbe, pra ngjyra shumë bukra, kështu që pse mos me i vesh, me lujt pak me tonë. Okej. Cilat janë me që i përmendëm edhe marka, cilat janë markat e preferuara të Ritës? Përveç që të shojmë me veshjet e Rita Saraci farë. Po, për shembo, Prada, më pëlqen shumë, Chanel,
është një brand italian GCDS që mund pëlqen tepër, jam pak ma cool, është një designer italian. Mandej, ka brendet ndryshme, për shembull Sandro Paris është shumë brand i mirë që më pëlqen, i ka veshjet shumë të bukra. E zgjedhe shumë shpesh për shembull për gjëra bazike dhe Zarën, i ka disa sende që më përshtaten, Urban Outfitters mandej që janë produkte që kam edhe unë në dyqan, Champion, është brandi në Melville. Pra këtu janë brandi ju edhe ajtë shtrejta që kanë edhe produkte të përditshme, po të cilat e gjeju në vetën shumë. Rita, keni bashkëpunuar me artistat të ndryshëm të fjenës vendore, si të mua se që ndarë shumë të knasur për punës duaj, edhe për me produkti final ka dali mrekullueshëm me punën që keni bërë te ata artista, po a duhet me të përshtat për me arrit me bashkëpunu, saj përket shijeve, stilit, po normale. Pa raste kur nuk je i sigurt për me marrë në dorë për shembull, çoft një artist apo edhe një klient të thjesht për me punu me të, për shkak të shijeve që i ka ndoshta nuk përshtaten, e lë ta themi. Seni në ujrat e njëjta. Po, është pak më e lehtë, ndoshta kur stilet përshtaten, po prapse prap nuk është diçka që hezitoj me bu, për shkak që mundesh pak me hulumtu, me bisedu me klientin ose me artistin këtë rast, se çka dojnë me arrit me atë veshje, edhe çka dojnë me prezentu, edhe ma ndi gjatë bashkëbizetimit mund edhe me kuptu se qysh mund me realizu produktin final, kështu që nuk është diçka me cilën kam problem, natyrisht që nga njerë është mirë edhe me usfidu, pra me dalë pak prej asaj zonës rahatshme, kështu që nuk hezitaj. Ndalim i pak tash edhe te Rita Saraci Farë, jemi duke punuar dhe online, shumica garderobës është duke u dërguar, apo jo? Po. Është për shembull mënyra si qysh funksionoj unë online, është përmes rrjeteve sociale, përmes Instagramit dhe Facebookut. Klientët e klientat e mi e bëjnë porositë dhe mandej ju dërguan porositë përmes postave vendore. Ka pas porositë që kam dërguar brenda Kosovës online, region edhe vendeve jashtë. Po njëjtën kohë jemi të zhvillu edhe e-commerce, që është pra normal me i shit produktet përmes web faqes edhe e bën të mundur edhe qasjen treg ndërkombëtar që është pak më i lehtë. Po edhe tash funksionon, edhe nuk është që nuk funksionon mirë, por normal po kam qejf që më u zhvillu edhe e-commerce për më pas pak më lehtë. Jeni në bisedim me ndonjë artist jenës ndërkombëtare? A ka diçka? Jo. Jo, nuk ka, jo. Për shkak që më ka ra me dërgu produkte se na... Nuk jetë edhe klient, do të të faqet automatisht. Po, me klient, për shembull, ka pas porositë ndryshme që kam dërgu, bile e fundit ka qenë Itali, interesim ka, përshka që Instagrami e ka bo shumë atlet që me mujtë për po puna, edhe abdin jo me qenë e fokusume ose e limitume veç me një vend, po me u pa ndërkomtaresh, përshka që ta shim në Instagram edhe mundëm i me porositë qka dhe që dojmë prej cilit vend që kemi dëshirë, që e ka bo të mund shme këtë, kom pas porosi, kom pas kërkesa, po normal kjo është pak ma e lidhë me u bo, jo edhe aq i lidhë për mes Instagrami, se bjën një farë dhe komunikimi i vazhdushëm, për tiri sa kur e ki i komersin, vetëm me bën porosin edhe markës apo firmës i shkon porosia edhe ma di vetëm merët posta ma atë punë, kështë që është pak ma e lidhë si procedurë. Ok, për momentin jeni duke përgatitur diçka sa i përket rrisive në veshjet e Ritës? Po, momentalisht jam të punu me një koleksion që është për verë, po... Ka jo, valla, nuk ka emër, edhe bashkë kom qenë një farë mënyre duke i punu edhe pak të i qitë në Instagram ashtu që si sneak peek, po normal që është tani mirë, po është puna që ma dhe ju kërkëshin si porosi, kështu që sa e bëjsha e dërgoj isha dhe thash, wow, përdu me mirë pa qatë koleksion. Po jo, përdu pa tjetër me lansu diqka këtë verë, përshka që qështë edhe për ma mërmajnja gjithë edhim, përveç produkteve që i marim prej brindeve tjera në farë, ka edhe produkte që tash edhe kom fokusin kryesor, janë dizajnet e mija, kështu që aty ka me qenë fokusin ma i madhi, janë edhe veshjet për dëshme, pra ready to wear, po janë natyre që ka me qenë edhe fustana edhe gjëra tjera, po kanë më marrë dhe shkrisanët në bëjën. Okej, po të ndalimi pak të markat, sa shpenzën Rita për markat e një ora? Po ma mërë majnë që onë edhe qdo blogjere tjetër. Kemi qefë ndoshta me pasë dhe
tesha apo produkte që janë të markave të ndryshme botërore dhe pak më të shtrejta. Po, natyrisht që shpenzoj, po nuk kam qejf as për shembull me i pas krejt veshjen, marka, për shkak që nuk më duket që ja vlen me shpenzu edhe aq shumë. Po për shembull kryesisht nëse kisha pas me zgjedh, atëherë kryesisht kam qejf çantat, patikat, këpucat, me qejf pak më të çanta. Shumë këtyre rëndësi? Po, unë personalisht i kushtoj ma shumë rëndësi, edhe një janë disa produkte që më pëlqejnë pak ma shumë, për shkak që për shembull nëse mendojmë për pantollat ose për bluzat që i ndrojmë shumë shpesh, mendoj që janë okay me qenë edhe ndoshta brende pak ma të lira, edhe ka shumë brende, ka shumë zgjedhje, kështu që pse me zgjedhje diçka edhe super të shtrejtë, nuk më duket që ja vlim. Se komendon pjesën që moda është duke u rikthyer? Të da teme kështu me të madhe. Po, definitivisht që rikthehet, për shembull, kam revistat ndryshme dhe kom përmend këtë sen shumë intervista, për shkak të edhe gjyshën e kom pas shumë të... Ka qep edhe ajo në kuon e vetë dhe ka qenë shumë e përfshime në modë dhe për shembull revistat burdat e saj kohë që ndoshta tash janë ekvivalente me Vogue, i ka pas krejt edhe shumë shpesh mi ka tregu mu edhe tash halo i kemi në banisë. Edhe kur e shoh për shembull veshjet janë shumë gjajshme, me atëherë fustanat janë shumë gjajshme, pra moda shkon të rikthyen, ndoshta ndryshon diçka pak në modele, po për shembull patterns kryesisht rikthehen, mandej ngjyra të rikthehen, pra e shohim që rikthehet, pra viteve të kaluara është tash moderne në varet. Po sa i përket prerjeve, po për shembull, që ato edhe dishta me thunë që mundet me pas pak ndryshime në prerje, po kështu ndoshta në patterns, pra në dizajnet, materialeve, në ngjyra, ka rikthim, po madje edhe në prerje mundemi me vrej që ka shumë ngjajshme me vitet e kalume, ose me vitet e 90-ta, po madje ka edhe pak disa ndryshime, po prapë se prapë ma mërmendja që shumica inspiruan edhe prej modës të viteve të kalume. Qka identifikon rritën si blogera? Nuk po di shumica, po mendoj, s'po di vetë, po ndoshta prej komenteve që mi kanë thonë, shumica më kanë thonë që ndoshta e kom stilin pak më të veçantë, që kombinimin e veshjeve, teshave, pra veshjeve e bëj më unike, ka ngjyra që përdori, mandej mundem për shembull një veshje të ditës në duk bukur ndoshta edhe natën, për shkak që nëse thëmë që një parfumer ka edhe një këmish duke bukur, mendoj që mund në ditën, mendoj që mundet me u duk bukur edhe natën, por nëse i veshën për shembull me një pashtikla ma elegant edhe ajo ndryshon krejt luku për diri sa jetu e vesh veshën e një. Unë të falderoj shumë që ishe pjesë e rubrikës tonë, bisedum për shumë qka, për trendet e fundit, edhe për shijet e rritës, se si preferon me u vesh gjatë ditës, se latë janë gjyrat e sajtë preferuara, dhe shumë qka tjetër, kështu që falderoj shumë, të uroj shumë suksese me koleksionin e ri që tash e duke punu edhe me nëzës popres me pasme me qka ke vendosë me nga surprizu. Falenderit shumë, ishte knajtësi, bashkë knajqëm. Kështë që kisha orë prapë, kërte që jo me pëtume. Okej, okay, falenderit shumë rritë, për energjin e mirë. E pra shikues, ishte kjo rubrika Best Dressed, besoj që kaluat momentet e këndshme me ne, e sigurisht krejt për fond, unë dua ta falenderoj Fortesa Beauty që kujdeset për duken time, pra për flokët edhe grimin, dhe mbete që t'ju them që të vazhdojnë që ndroni me emisionin 21 gradë dhe ju uroj një vikend sa më të këndshëm. Shihemi herës tjetër.